zbulohen detaje nga Love Story 2, që nga opinionisti I tret e deri tek vajzat froniste. Në prag të fillimit të emisionit Love Story 2, autoria Ilda Lumani ka zbuluar të tjera detaje dhe risi të këtij sezoni të dytë. Në një lidhje Skype me emisionin e mëngjesit, autoria theksoi se risia kryesore është padyshim fakti që në fron do të jetë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Edhe një vajzë ndryshe nga sezoni I parë që ishte vetëm një djalë, Ilda u shpreh se interesi për vajzën froniste ka filluar të ndihet, pasi tashmë publiku është mësuar me faktin që një djalë kërkon një vajzë në ekran, nisur nga edicioni I kaluar, por një vajzë të kërkoj partnerin e saj mes disa djemve në program, dashuria është vërtet e veçantë. Më tej shtoi se vajzat janë përzgjedhur dhe është spikatur që vitin e kaluar dhe meriton plotësisht të jetë në atë karrike pasi plotëson të gjitha kushtet. Dhe do të bëj diferencën me elegancën, bukurin, nivelin dhe mënyrën se si do të cilet. Risi e këti sezoni është dhe Love Story Daily, e cila do drejtohet nga moderatori e një shehu. 22 vajzat dhe djem do të jenë gjdo dit në program dhe krah tyre, do të jetë dhe një panel opinionistësh të cilët nuk janë në programin e SH-nës. Lumani gjithashtu ka zbuluar se një nga antarët e panelit të opinionistëve do të jetë dhe Shaklina Lekatari, e cila njëhet për mënyrën e saj të drejt për drejt. Sigur se në sezonin e parë dhe në këtë program do të ketë konkurrent që vinë nga jashtë dhe mësohet se dy prej tyre janë nga Firenze.